të shpallën botës lajme në gjushën të rëvindjes rinjallës e Zotë të Kodë Jezu Krishtë. Shajtroje dhe bekoje këtë zjartëri dhe beqën e sajë të këtyre festave të pashme. Po kremtojmë këtë bashk në këtë kish, në këtë katedrale, të cëllën po pregaditëm i të shugurojmë në shtator, në një vjetorin e shetnimit të nënës të rejse, dhe gjatë gjithë të viti do të napri motoja vjetë në Romë e si vjetë në Prishtinë. Litikëzojmë i këti momenti, dhe le të pregatitemi me të njajtin entuziazëm për të fillue edhe një herë shugurimin e kësaj kishe. Motra dhe vlezër fort të dashtë. Tash disa vite me radhë po kremtojmë vigjilin e pashme në këtë katedrale. Dhe nga këtu, ne e kemi lëshue dhe vazhdojmë të lëshojmë sot kumëtin e lajmit mirë për gjithë njerëzit në Kosovë, se Jezusi të cëllën e munduan dhe vranë në kryq, dhe të tretën dit është në gjallë nga të vdekurit, dhe me të jetojmi dhe aj jeton në ne. Akoma po u shuhet krejtësisht angthi dhe trishtimi i luftës fundit, për ditë më shumë po rritet rreziku dhe angthi nga terrorizmi. Prandaj, askush nuk mund të jetë i përjashtuar, sepse të gjithë jemi thirrur që të punojmë për paqe mes njerëzve dhe të mos pushojmë kurrë duke mësuar nga dashuria e Krishtit të kryqëzuar dhe të rinxhallur. Nuk duhet të pushoj asnjë njeri, dhe asnjëri prej nesh, duke promovuar tolerancën ndërfetare dhe dashurinë ndërvllaznore, sepse vetëm kjo do të na shpëtojë të gjithëve. Po edhe bashkësia fetare shumicë nuk duhet të heshtë e asë të strukët në pafajsin e vetë, për duhet të tregot më shumë kreative dhe të ketë më shumë guxim për të shërua këtë plakë mrena trupit vetë.
Urime. Deși te pai 12 ani, dar ce ne